sexis e asnjëher. Lediana paralajmëron bombën e radhës. Lediana Prenga është një prej konkurrenteve më të komentuara të programit. Ajo është komentuar gjatë përlidhjen me Mevla Shabën. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por prej kohësh dyshja i kanë dhënë fund romancës së tyre. Në postimin e fundit në rrjetet sociale, Lediana shihet tepër seksi dhe provokuese, teksa ka shkruar një mbishkrim "Coming soon". Ajo po paralajmëron projektin e radhës, për të cilin ende nuk ka informacione për çfarë bëhet fjalë. Ajo shihet teksa pozon, ku ka veshur një fustan me lule shumëngjyrshe.